Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Nuk gjen qetësi toka nga tërmeti ditën e sotme, ja sa ishte magnituda. Toka nuk gjen qetësi në Ballkan nga tërmetet, duke filluar nga Greqia, Serbia, Kosova, Shqiperia dhe Maqedonia e Veriut, por ditën e sotme tërmeti është ndjerë në Kosovë. Mirë po përveç shtetit fqinj, lëkundjet e tërmetit janë ndjerë në mëngjesin e sotëm, në Serbi dhe në Maqedoninë e Veriut. Gjithashtu, lëkundjet janë ndjerë në rajonin e Ferizajt, sipas faqes EMSC. Sipas raportimit, tërmeti ishte me thellësi 2 km dhe me një distancë 30 km në veri perëndim të shkupit Maqedoninë e Veriut. Ka ndodhur në orën lokale 8:28 minuta. Magnituda e tij ishte 3.2 e shkallës Richter, por fatmirësisht çdo gjë ka shkuar mirë dhe pa probleme. Tërmetet të tilla janë normale dhe nuk ndihen në masë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.